Ti po mundohesh me nxjerr, nuk nxjerr. Hajde, kë kam kap nga flokët unë? Kë kam kap nga flokët unë? Hajde, hajde, hajde. Pse e ke bë banjën pis? Kush ta pastron banjën në shtëpi ty? Ë, në shtëpi kush ta bën? Kush ta pastron banjën në shtëpi? Në shtëpi kush ta pastron? Unë e pastroj vet. Gjërat që i bëj pis, unë i pastroj vet. Ty kush ta pastron në shtëpi? E ke shtëpinë tate këtë këtu, pastroje banjën. Pastroj vet. Vet më t'u përgjigja, vet. Ty kush ta pastron? Shko pastroje. Shko pastroje. Këtu je në komunitet dhe këtu gjërat që i bën i flliq ti, do t'i pastrosh po ti. Se ne nuk jemi këtu për të shërby ty. E ke kuptu apo s'e ke kuptu? Boll loze, me ushqimin, me gjërat personale, me pastërtinë, me gojën e flliqët që e ke, me gocat që ke loz, me personalitetin e gocave, i ke thënë gocave të pamoralshme. A e ke kuptu se ku po shkon? A e ke kuptu? Nuk bën për qesh, je nevrik i keq, ke mllef shumë të madh. Kështu që të lutem shumë mu largo, mos më hajde për mas. Çar do mas meje, çar do? Me të kqyr. Çar do? Do me të kqyr. Ça do kqyrësh? Me të kqyr. Unë jam me rroba banjo, ça do kqyrësh? Ça do kqyrësh? Po jam me rroba banjo, ça do kqyrësh? Jam me rroba banjo. Me rroba banjo do me më kqyr. Mos të kqyri. Kqyr. Mos të kqyri. Kqyr. Jam me rroba banjo. Atëherë kur jam duke u la dhe kur them largohu, kur të them largohu, largohu. Unë kam fytyrë. Largohu, ti s'ke fytyrë. Unë s'kqyri. Se ti po të kishe fytyrë. Mos u çel, mos u çel. Ti po të kishe fytyrë. Nuk i kishe bë. Unë bëj ça du. Jam e lirë me bë ça du. Edhe unë me nejt aty jam i lirë. Edhe unë me nejt aty jam i lirë. Më ka du shkoj. Kur unë të kërkoj dhe të them largohu, sepse po larg, ti duhet largohesh. Unë kom hi mrena në tush, kom hi mrena në tush, a kom hi, a kom hi mrena në tush, pesë çika jeni kon, as jau ka ni, pse s'ke fol atëherë, pse s'ke fol atëherë, pse s'ke fol atëherë, ta s'po mënos me qitë kesti mu, veshu, veshu edhe mos e qit veten, a pse që vet pe qel, pse pe qel vet, pse pe qel vet, pse qel vet, pse qel vet, pse qel vet, pse e qel pro, ani, palu pro, mshele, mshele pro, pse e qel trupin, pse e qel trupin, pse provo.